Rio. Po të mos hynte Tirana zyrtare dhe Shkupi zyrtar me BDI në Ballkanin e Hapur, po të kishte një zot përbashk në trekanshin Prishtinë Shkup Tiranë dhe po të kishim një zot fuqishëm për mbrojtjen e interesave nacionale, sigurisht që presioni nuk do të binte mbi qeverinë e Kosovës, por presioni do të drejtohej shumë më shumë në drejtim të Beogradit. Shpend. Që do bëhet, flasim për kompromisin. Kompromisi është pjesë e pazarit politik. Dhe të japësh diçka për të marrë diçka. Këtu probleme me neve shqiptare, duke u nicuar nga ajo që ta Zoti Rama Baja, trekën që famshëm Shkup, Prishtinë, Tiranë, këtu gjithë duan t'jen kanakaret e Amerikanve, gjithë përkdelurit e Amerikanve. Kalojnë orgazëm ta lidera ta në kur takojnë i dërguar. Shëse kjo është shumë i mirë, kjo është i rojt i stabilitetit në rajon e gjithë. Unë të një duat të shikojnë një test ndrysha. Po si kur Amerikës ti interesoj që ti vënoj investimet, sepse investimet sa më të vënuara në gjerin sa më shumë përfitime në fund. Kemi menduar në herë që kemi të bëjmë shtetet më kapitalist të botës, që çdo gjë e ka me dollar, me Benjamina. Do më thënë ti mendonë se Amerika po vjen këtu edhe po do me bë Kosovën shpejt e shpejt që ti humbi investimi. Do të mbajnë borë shtër jetën të ti esh i varur nga unë. Edhe mos filloni tani me këto folklorizmat, po s'do ishte Kosova pa Shëban, do gjende një Shëban tjetër. Nuk do t'i vinë në 99, do t'i vinë dhe 2099. Ne, se kishin ik 1 milion shqiptarë, nuk ishte aq kollaj ajo. Do ktheheshin prap 1 milion shqiptarë, kanë ikur në 2 milion. Ktheheshin dhe s'ktheheshin. Bosnjakë dhe janë kthyer prap, kthehen edhe vinë njerëz. Shpend ata 5 milion që janë në Turqi, kanë ikur për këtë arsye, që nuk ka qenë një Shëban për t'i kthyer. Ta kemi parasysh këtë. Si? Ata 5 milion që janë në Turqi, që janë sot 5 milion shqiptarë në Turqi dhe nuk pyet njëri pse janë atje. Kanë ikur nga Greqia, nga Jugosllavia. Si kanë ikur ata? Shumica e tyre kanë ikur në luftën ruso-turke kur u fut ushtria ruse deri në Tetovë. Po, a ke qenë në Stambol? Kanë ikur për shkak të vendimeve të Kongresit të Berlinit, kanë ikur për shkak të vendimeve satrapëve të konferencës. Jo, nuk bëjnë gabim. Të lutem, kemi në tavolinë profesor, një sekond, nuk çojmë gabimet e perëndimorëve. Një sekond, lutem.